Periuda e kur shqiptarët kanë emigruar në vendet e ndryshme të botës ishte njëra ndër kohët më të vështira për kombin tonë. Me shumë vështërsi dhe duke lënë mbrapa familjen e tyre dhe jo rrallëherdhat më të ngushtën, ata vazhduan rrugën për një jetë më të mirë. Sot pas shumë e shumë viteve, ata kanë respektin e gjithë botës dhe kjo gjithmonë fal punës së tyre. Njëri ndër shqiptarët që po kontribuojnë për çdo komunitet në Suedi është edhe Avdi Islami. Drejtori i shkollës islamike në Vekshën të Suedisë po mundohet të punoj për të mirën e të gjithve, duke kontribuar për të vëdësuar të gjithë nxënësit e asaj shkolle, si dhe për gjithë shoqërinë në përgjithësi. Ne vizituam zotrin Islami në vendin e tij të punës, ku përmes ekranit ton ai ndau shumë momente dhe eksperienca të ndryshme rreth aktiviteteve dhe punës që ai zhvillon në këtë qytet. Unë e prezentova kjo shkollë islame këtu në Vekshën të Suedisë. Flisni pak për këtë shkollë, si u kriju fillimet e kësaj shkolle, edhe pse shkolla islame? Shkolla, kjo është një shkollë fillore, sikur gjithë shkollat tjera komunale, por edhe pse kjo nuk është komunale, po është një shkollë në sektorin privat më tepër, jo fitimprus. Është një shkollë prej parashkollorëve deri në klasën e 6. Drejtën e kemi për krejt shkollën fillore dhe në klasën e 9, por nuk e kem shfryzuar atë mundësi për shkak të nxënësave, se do të më mosh të falloj kvoti për më shumë me arrit edhe atë far nivelin. Shkolla islame quhet për shkak që profilohet si e tillë. Kem dy lëndë, Islamin edhe Kur'anin, që i marrim si lëndë të veçanta, përveç orëve tjera që janë ordinare në shkollë. Sa herë një javë mbahen këto lëndë? Çdo klasë ka një orë islam dhe një orë kuran. Të flasim për stafin e kësaj shkolle. Çfarë lëndë ka dhe stafi si i proceson këto lëndë dhe lëndë islame që janë? Sa i përket stafit lëndëve ordinare që janë që në takoj nivellit shkollor, ordinar, atëherë kemë suedes, janë mësusa me shkollë të kryme për të legjitimum për mësim dhanje. Sa i përket profilit, jo vetëm suedez, ka edhe të huj, po që kanë kry shkollën Suedi, ose janë të lindu në Suedi, po me prijarë prej ndonjë shtetit dhe të. Shumica në zonësave janë me prijarë dhe të huj, për shkak që kanë një shkollë islam, atëre suedez nështë nuk i drejtojnë kësaj shkolle. Të më thanë, ka komunitetet ndryshme shoqërore në këtë shkollë? Dikon dhe 23 nacionalitetet ndryshme keni. 23 nacionalitetet. Ndër këto 23 nacionalitetet keni është nxënës shqiptar këto? Kem pas, po jo edhe shumë. Por momentin s'kemi asnjë shqiptar. Sa i përket kuadrëve, kemi mësues për shembull prej nacionaliteteve ndryshme që i njohin shumë gjuhë. Prafërsisht diku 25 gjuhë fliten në shkollën tonë, në realitet është kompetenca gjuhëve. Kemi edhe gjuhë moderne përveç profilit, Kur'an dhe Islam. Në zonë si mërët me zgjedh kinezishtën ose frangishtën ose diçka tjetër. Kjo është si obligim që kanë duhet më ofru aty. Do më thonë, mundesh nëse dikush është interesu me mësu gjuhën kineze këtu, keni kuadra për këtë pa problem. Sa në zonë sa i ka kjo shkollë? 200 zonësa. Oruaret si janë? Jam prej orës 8 mëngjesit dhe orës 3 mas dite. Ma ndej mas klasës 6, dhe më thonë, nxënësat orientuhen me një drejtim tjetër, apo si funksionojnë? Kalojnë në nivelin e nalt në shkolla tjera që i kanë kuadrat të pata. Sa i përket profilit, i kemë mësuset e posaçëm për profilin. Ju jeni drejtor, më tregon pak që sa ko jeni drejtor në këtë shkolla dhe sa keni mujtë më ambientu ose më shoqënu me këtë shkollë? Mu familiarizu të thejmë, ashtu me këtë shumë. Vetë shkolla, stili shkollës është pak familjar, që nuk ka qenë e vështirë në asë një mënyrë, mu familiarizu edhe mu adaptu. Unë në realitet nuk kam shumë kohë të gjatë, kam diko një vitë, ma pak se një vitë që punoj këtu. Kjo është si rezultati një shkollë në universitetin për rektor, për drejtar që eksiston në Suedi, që duhet është i obligushëm me pasë, dhe deshta me praktiku. Po tash pesho që për... Këtu në Vekshën është më duket edhe një xhami. Po. Po? A më flisni pak për këtë xhami? Xhamia ekziston qysh prej 40 viteve. Muslimant apo kem nacionalitetet ndryshme që përkatësis fetare islame, që i drejtohen xhamis. Nuk është një xhamive që shqiptarëve, ose arabëve, ose bosnjakëve, po e të gjithëve. Dhe... Por afërsisht i kem dikon 1.000-20.000 muslimanë në regionin tonë.
noshta 15 mijë prej tyne edhe i drejtohen xhamis mbrana vitit. Është veçaj e xhamit këto më vekshëm? Ka dhe xhami tjera. Ki xhami ku përdoren ma tepër për predikime si xhamia bosnjakve ose xhamit somalezve ku ta dihune, po sa i përket kove tjera, që riteve tjera, atër i bojnë atë përbashtë. Gjatë bashkë bisedimit jashtë kamerave, jashtë gjirimeve, kemi bisedu dhe këtë regu t'i shka për një problem që ka ndodhë në gjami. Mund të nga spikosh që ka saksisht ka ndodhë pasi që jemi në Suedi dhe mendoj që të drejtat e gjithve janë të barabarta dhe pse këj problem si pas jush? Po këj, në realitet, kjo është një sfidë ma te e përse sa problem, shka këse kemi bo kërkes për me thirë o zonin të premteve, kur folet gjumoja, edhe si pas ligjit kjo lejohet edhe na është leju nga policia, po ka si gjithmonë edhe është viti i zgjedhjeve në Suedi, kështu që disa parti politike kanë shfrizu rastin për me tregue një pak nashësi. Dhe më thonë është dhe qka politike? Është politike, po mas në eki edhe njëz që dojnë me shfrizu rastin për me tregue edhe... Po shkëtë e rase me javru edhe masi që është qërtu kërkjes a juj për me thire zonin, pak ma shumë të regoni kur ka me fillu me thire zonin? Kemë fillu që është premte në kalume, ta është do vazhdojmë gjithë premte. Më thënë gjithë premte këtë në drejtë me zonin. Gjithë premte. Tjetër t'i qkaret gjamis dhe masi jemi vesh mujë në Ramazanit organizohen iftaret të ndryshme? Njëherë një aftë është organizimi prej gjamis, përderi sa muslimon tjerë ose bashkëtetar tjerë ftojnë iftaret në gjami i pashtu edhe ditve tjera. Gjamia ka kontribu shumë në shoshni edhe tek shqiptar po edhe tek tjertë. Edhe të eksvedes në integrimin e njerëzve edhe në emancipimin e njerëzve shumë. Sa gjukohet islami këto në Suedi, po flasë në aspektin që jo është si e shene, kur dikush tjetër mund të mi u bojnë problemet tila që ka ndodhë më herët? Dhe i tashtë nuk ka pas në e farë diskutimi ose debatin lidhje me fetë, po në fundit prej kur kemë kërku për rezonin, ju më parë që i disa rrymat ndryshme, që i takojnë ma te për aty në rrymave ekstreme saj përket njëzve që janë djathtë dhe i urejnë të hujtë, jo vetëm islami. Korin, keni marë këtë kërkesë më shqyrtu, si ka shku procedura e shqyrtimi kërkesës, keni dërgumë polici, fatë? Po. Si është mandej kush është shqyrtan më vonë dhe sa zgjatë për mja u japë një përgjigje negative ose pozitive? Zakonisht me në 2-3 javësh jipet përgjigja, po në këtë rast u vënë u dejnë 2 mujdit për shkak që u bo një proces jashtë aty në qështjeve teknike që është dashtë më shqyrtu. Këne bo, do më thanë, marveshje me përmes bashkësis islami, apo jo të këtu? Po, unë jam edhe pjestari bashkësis islami, kështu që këmë bo kërkesën në nivellin e bashkësis islami. Si pjestari bashkësis islami këtu në Suedi, më të rëkoni këni kontakte me bashkësin islami të Kosovës? Jo, nuk kemi. Dhe këni tentu ndo njëherë me pasë ndo një kontakt ose ndo një bashkëpunim? Nuk kemi tentu, po është e dëshirushme. është e dëshirushme. Kemi folë për shkollën islami, folëm pak edhe për gjamin, më tregoni pak edhe rukëtimin tuaj prej Kosovës në Suedi, pasi që tashmë veç keni bo vend këto. Jeni që njëste... Një mishë jemi thëke që do të me... Ka të shkojsh me maru ka një shpi. Edhe sartë hangë shbuk me hangër me mjartë. E une ma më menja që ka këmë shkojsh me maru edhe ka një shpi. Këm marë prej një fshatit Prishtines Keqekollës, në Suedi e këm gjetë një Keqekollë tjetër në realitet, që e këm dërtu vetë një Keqekollë tjetër. I këm kryu veti kushte pune dhe jetë, ashtu që shumë moshtë përshtatë mu ma tepe. Dhe besoj që ka qeni një zgjidhje shumë e mirë. Rrugë timi është, me të thonë drejti, një histori shumë e gjatë, për shkak që qyshe din edhe të vetë, se shumë shqiptar tjerë, jena ndjek ose pe ushtrisë ose pre aktiviteteve ilegalet atëhershme që kanë qenë në regjimin e poshtusit. Ta është 23-4 vite, po përmën tonë. Vizitoni shpesh Kosovën? Po një 3-4 herë në vitë. Mirë shumë, ta është për i vrenë edhe dalimet ndoshta para dhe pas, si e shesët Kosovën? Kosova është të jetë sashtë që është do të me jetë. Besaj edhe në edhe pse nuk i besaj asoj që apë e thëmë, po prapë se prapë e thëmë nga aspekti që do të mi dhe një shansë. Shumë është e letë për mua ose për gjithë kanë tjetër me ullë dhe me analizue punën e për shtetë në bajsëve në Kosovë ose me kritiku ose me lavdru.
përderisa nuk jam aty dhe i kyçur edhe me ditë rrjedhën, se nga njëherë senet duke ndryshe, po e kanë indikim tjetër, kështu që është e vështirë me thonë, po ju mbo përparime normal. Kosovë është prapë se prapë një vend i ngrohtë, fëmija e mi thojnë, ma qef ka me shku në Kosovë, në qatë pasiguri ku po flitë, se sa me jetu në sigurinë e Suedisë. Kjo është rëndësishme pasi që fëmija ende e kanë qef Kosovën pasi që ka shumë të flasë rini, që sot më nuk kënë të interesum të flasë ashto për Kosovën. Kemi, unë vinë nga një vend ku rinia menë se spratë me dollë, diku njash për me kliju një jetë matë mirë. Kindo një përësi për ta pasi që mendoj që nuk është shumë e letë si që para mendojnë ata për me dollë edhe shumë thjeshtë me pas sukses diku njash. Po na jetojnë në një botë që është embullume me paradokset ndryshme. Ata që e kanë i diçka nuk ja dinë vlerën, përderisa ata që nuk e kanë, e kërkojnë. Po shpeshherë kërkojnë ma largë se që dohet. Mu marrë menja që vetë disimi është ma i rëndësishëm se sa siguria në një vend tjetër ose kërkimi drejt një sigurie apo jetese pak ma të rahatshme dikon tjetër. Se nuk do të me harrua edhe faktin që nëse ti kalon një shtet tjetër, atëherë ti po fillon prej fillimit, prej zeros. Nëse ke fillu si fmi prej fillimit në vendlindjen tone, ka qenë në sigurinë e prindit, në sigurinë e nanës, shkollës, ku ta dimë të shoqënisë edhe të fisit. Për dhe sa në shtetin e riti, e ki jenë mungesën e prindit, mungesën e shoqënisë tone, mungesën e fisit, mungesën e gjithë shkofit. Ti du të me fillu e prej nër zero, për me mujtë me arritë diçka. I bisedu për shkollën, jo përveç shkollës që jeni drejtarë në shkollë dhe jeni pjesëmarrës në bashkimin islami këtu, jo edhe jeni drejtari i një televizioni lokal, ku besoj që të kemi rastin të shohim edhe të shikojmë më shumë nga afër punimet që bëhen në televizionin ju. Shkurtimisht, më tregon pak para se më shkum në televizion, çfarë përmban televizioni ju? Përbon më tepër programi karakteri shoqënor, edhe me informata shoqërore, vetë ditësim, shoqërie, jo filma ose gjithë diçka tjetër, programe, lajme nuk kem në televizionin tonë, po kem më tepër programe edukative edhe programe që vetëdijsojnë njerëzit drejt demokracisë dhe integrimit. Fushën e kulturës. Kulturë dhe integrim. Mirë shumë, shpresoj që do të shohim edhe të flasim pak më shumë edhe për televizionin. Faleminderit që gjithë kohët na pritni në objektin e shkollës. Edhe ju uroj shumë sukses. Më pas, së bashku me zotrin Islami, shkuam të vizitojmë televizionin e tij Opna kanalin që gjithashtu gjendet në Vekshin të Suedisë. Ai me shumë mirësjellje na prezantoi të gjithë objektin e televizionit dhe na tregoi për përvojat e tij të punës në fushën e medias. Para se me folë për televizionin që tash ti e drejtar në këtë televizion, në faktik është të juaj, më tregon para disa viteve ke punua dhe në televizionin shtetëror këto në Suedi. Tregon për fillimet e tua në atë televizion. Televizionin shtetëror kom fillu në realitet para gati 20 viteve, qysh prej fillimit kur erdha në Suedi, jo drejt direkt, po mas një kohë shumë të shkurt, mas nej tu angazhu sa ma shumë, e gjeta vetën që du me bo pak ma tepër, diçka me ka një farloj entreprenori vetë vetës edhe startova këtë kanal që e kam. Në televizionin shtetëror, si qka keni punu? Në televizionin shtetëror, në TV4-shi, që është një prej televizionin shtetënore të Suedis, aty kom punu si gazetar, si reporter. Fillimisht, tani mas ne i undru sistemi, dhe të shke me kon e reporteri dhe kamerman, montazhus dhe gjitha tjerat. Atër, puna ju të ka qenë normal edhe mi hetu ndoshta pak në kapime që është tu i bo dikosh në shtetë ose diçka e tilë, tërgo sa ke pas sigurin këtë punën që i ke bo? Me të thonë drejten, unë s'kom pas nevoj edhe me menu për sigurin, përshka këse u konë diçka e natyrshme, edhe gjdo gazetarë në Suedi, për dhe sa nuk ka ndodhë diçka, nuk besaj që e menën si pik të parë, për bëj këta, po mos për ndodhën, mos kanosën në i rëzik diçka. Edhe në përvetëm tipi dilë që nuk i frigohen a fort gjanave, po nuk më ka shku shumë menja për sigurin, se gjatë studimeve këna mësu që siguria i takon në nivelli shumë të nalt, jo vetëm në aspektin fizik të siguris, po edhe në aspektet tjera që mbrohesh me ligjë, për shumë si gazetar. Borimet që i ki si gazetar mbrohen me ligjë, mbrohesh me ligjë si gazetar për punën që e ban, edhe punën që e ban ti miret shumë seriosisht, një lajmë ose një
investigim ose një hulumtim që i ke bo, ka rezultuar diçka, atëherë është marrë ai rezultat si diçka shumë serioze dhe ka mujt me shku drejt ajo se është një ministër për shembull dhe ka e ka lëshu punën ose një kryetar komune. Trego sa ku ke punu? Media, në televizion edhe në gazetë bëj diku 24 vite. Po, qysh prej fillimit. Tash më si ke lënë këto ke vendos me hap një televizion tonë. Dhe më trego për atë vendimin kur u kanë ai kuaj që ti ke thonë, "Ok, un tash po du me hap një televizion tamë, diçka që është e jamja, që ka të bëjë me medium." Me thonë drejtën, më qysh prej fillimit kur më marr prej Kosovës, më ka duket pak si jo normale që rinia i kanë gjitha mundësitë në Suedi, përkundër asaj që është kompas vet jetën, ose në të kundërtën e asajna. Edhe çka kanë bëvë që nul kanë pikë kafe, jo nanku politikajt kështu, politikajt ashtu. Edhe këmë doshë me bëtë diqka, me startu një televizion, public access, ku ju jipet kyqi edhe mundësi i rinisë dhe popullatës lokale dhe regionale që me mujtë me shprej, me shfaq mendimin, me shfaq brengat e veta e kështu më radhë. E për atë arsye edhe këmë startu televizion. Tash e sa vite funksionon televizioni? 13 vite. 13 vite. Agni po se fillimisht të fillimet e tua, në vështirësi të ndryshme që kanë hasë për hapjen televizionit, licencat e këto, si shkon procedura këto për flasin në Suedi? Me thonë drejten, kur këm startu, nuk këm ditë gjë. E këm ditë veç që përdu diqka, nuk e këm ditë që ka këm e konë rezultati, s'këm pas objektiva, nuk e këm pas në e farë shabloni që kjo këm e konë e sukses shma ose jo, po këm funksionu si breshka. Ta të regoj një histori, breshka, jo vetëm një breshka, shumë breshka kanë bogara, me hypë ma e bjeshkes. Edhe kush më rinë në cak e para, fiton. Gjatë kuës që kanë bogara, i thojnë breshka tjera publik, i thojnë breshkave dorzohu se është e pamundshme me arritë se tereni shumë i shtirë. Këjtu dorzohu përveç një breshka arritin majet. Pse arritin majet? Është pitja. Breshka ka qenë shordh me mece. Nuk e ka një që. Ska një, jelon që ashtu. Kam pas fidat mlaja, kam pas fjallë për njëzve dorzohu, kam pas fjallë për njëzve mundohu, po s'kam dhe gjuzhon. Unë e kom ditë që po du me testu diçka dhe e kom ba. Kur ke fillu, ke pasë ndo një shqiptar që t'ka nejt ofër ose diçka, po ke fillu vetë, krejtësisht vetë? Realisht jo. Kom pasë bashkëpunime me shqiptar në tjera sfera ose në tjera lëmi, po jo, nësaj për këtë televizionit. Ka pasë shqiptar tjerë që në kanë të interesun për media, ka që një djallë i ri që sot është në malë me që u mirëte me intern TV, i thëshën atër, në migracion. Kam doshtë dhe kam dimu disa herë dhe ato, ka qenë një gjeni djarë. Ka pasër rastin që ndë njëri që ka arë nga Kosova, ka arë të televizionë ju i për me kërku punë, ose të që... Edhe kam pasë punë. Ka pasë? Pa, kam pasë rastin kur kam pasë kamermane prej një stenishit për shemë dhe kam punësu 2 vite e këtonë. Dhe sa kam ujtë me shku ma të tje. Qka gjëronim për qëtësi? Ma te për programe që e vedisojnë poplën, e integrojnë poplën në shëshni, në pjesë marjen, vendim marje, në qësi gjanash. Të zyrja ju taj pash, kështë disa qmime që ke marë për integrimin e shëqërisë e dinëse, dhe qka ke amë të reka pak shumë nëse? Po, ma te për ka qenë pun e integruse, ku jo veç suedezit, po të hujt, po vetë edhe suedezit do të më integru në një shëshni të rej. Se nuk është më shteti suedezit suedezit, po është një shtet i multietnik, i shumë banorve edhe i shumë nacioneve. Pra të asyju ka qenë shumë rëndësi me bo një pun të madhe, për me mujt me integru që më taku suedezit dhe shqiptari në një tavolin, edhe mujt me gjithë gjutë përbasht, edhe mujt me gjithë pun të përbasht, zhvillu se integru se përparimtare. Si është një media në Kosovë? Mediat në Kosovë janë shumë të fokusume në fitim, janë të fokusume në reklama, janë të fokusume në muzikë. Kësha pas qef, nuk po thëmë që a bojnë mirë, a bojnë kesh, se e kanë ato regulorët e veta dhe punojnë që ashtu që e kanë planifiku. I admiroj edhe ja u kam lakmi për punën që e bojnë shqiptartë, treja dhe tri, të palodhshme që shansë në koni suedez me bo asë shumë punë në televizion. Por dhe i sa ata që i menagjojnë televizion, kësha pas qef
me dhonë sugjerime dhe feedback, për shembull, sa i përket në lidhje me përmbajtjen e skemës programore që më mujt me pas më tepër, hale më shumë investigime, hale më shumë programe shkencore, hale më shumë programe të vetëdijësimit edhe programe që i bojnë popullin me kuptu më tepër për vendin e vet. Puna gazetarëve bëhet shumë e mirë, normal i kanë kurset më të kufizuar. Atëherë, unë të falenderoj shumë që na ke pritë në televizion, shkollë, e kena po, thuj se ta kena marrë kreditën, edhe ke qena gjërushëm, kështu që falimderit shumë për pritjen e juaj edhe mendoj që të të keni shumë suksese në çdo fushë. Falimderit që ma keni marrë kohën. Falimderit edhe juaj.